Alo, mirëdita. Mirëdita. A është Alushi këta? O, nëna e Alushit. Alushi. Po. Kush jeni ju? Unë jam ai që të kam shi nënën. Ma e Alushin në më. Po, Alushin ta pak... A... E, gjo këta. A. Unë e theri që nishin herë e ju thoni... Po të kam shi nënën ti e në Alushit. A? Është për të shi nënën dhe... O, pa nëne. O, pa zi kurde. A be të lihet të be gjatë që folish, be ma Alushin këta, Alushin duhet. Alushin... Alushin o karje. Alushin e lashkën atë, tër, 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 tër. Be ma Alushin. Dhe dhe për ta shi nënën, po e... Tër tër në bakamuki. A më shmirat papa që më shumë. Edhe për të shi nënën. O, pa nëne. Ku je? Unë jam të për dhe nënën thone. Merë, hajde, ti presëm të kumën atë. Hajde që të presëm atë, kur duhet si, se A është që e kuajnë Alushin be ma ose të ta shi nënën me gjithë Alushin. A be, hajde, hajde, më shire kuajnë. O të për ta shkëroj kurdën e nënës, po edhe në nënën me gjithë Alushin. Hajde, shajtë në atë. Hajde, shajtë në shajtë. Cila të të shkolla këqësuare atë? Hajde. Jo, të shkolla, të shkolla në sone, shif në ne. O pa nëne.